Ej, unë jam Semi, kjo është intervista e me 60 sekonshe e parë për privë. Kush është artisti komedi për ty? Zini, Ledre, Shumica. A ki bo blok me kolegët? Së di. A jam rapo ka zona jo? Së di. Se? Cili kolegët ka përkra ma shumë? Plot, bebi. Qëfar në kuptuan për ty Medelina? Ti është kompas qep. A ki prit sukses në Medelina? Pjo. A ja arrestu në herë? Po. Për çka? Për muzikës keqe. A e bo me në ma? Paka shumë. A e në lidhje? Gjithë qysh. A ki bo treshe? Para Medelinës po. A ki na i fobi? Dë, po s'kall dhej. Cila është eksperienca më e keqe seksuale që ke pas në herë? Në kërë, me plot, zini, ledre, shumica. Ja, më vazhdoj. Ja, s'moj me kallë dhuzë, të zonë shumë e keqe, më vazhdoj. Ja, jo, s'ka mua. Ja, ja, vazhdoj, vazhdoj, s'moj me kallë dhuzë, të s'ka mua. Ja, s'ka. Oho.